përshëndetje, këtu në Partinë Socialiste kisha nderin që të pristim një mik të vyer të Shqipërisë, i cili drejton prej pak kohësh grupin e socialistëve, demokratëve dhe të gjelbërve në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Dhe gjithashtu është edhe një deputet mjaft i rëndësishëm në bundestagun gjerman si pjesë e socialdemokratëve. Dhe gjej rastin që edhe një herë të rifalenderoj bundestagun gjerman dhe qeverinë gjermane për mbështetjen e vazhdueshme dhe të sinqert që i jep procesit të integrimit evropian të Shqipërisë, e në mënyrë veçantë antarët e koalicionit qeverisë në Gjermani, socialdemokratët, të cilët kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në vendimarrjen e Këshillit Evropian për sa i përket përcaktimit të datës për hapjen e negociatave të antarësimit në Shqipëri të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe sigurisht për një proces parapërgatitor me qëllim që procesi i negociatave të vijojë ashtu siç duhet. Për sa i përket pjesës tjetër, atë të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, duhet theksoj që Shqipëria është një antar i cili luan një rol të rëndësishëm në Asamblenë Parlamentare. Deputetët tanë, qofshin ata përfaqësues të Partisë Socialiste por edhe të opozitës, luajnë një rol të rëndësishëm në drejtim të grupeve parlamentare ku ata bëjnë pjesë. Dhe sigurisht kemi diskutuar së bashku për çështjet e rëndësishme në interes të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, sikurse është edhe ajo që u theksua dhe në raportin e Këshillit Evropian, që ka të bëjë me implementimin e menjëhershëm dhe pa humbur kohë të rekomandimeve të raportit OSBE-ODIHR-it për zgjedhjet në Shqipëri, cilat janë kuadri dhe shinat mbi të cilat ne duhet përmbyllim brenda fillim vjeshtës së këtij viti miratimin kuvend të këtyre rekomandimeve në kuadër të reformës zgjedhore. Po ashtu, miku ynë Schwabe kishte interes edhe për sa i përket çështjeve që lidhen me respektimin e drejtave të njeriut, me vijimin e implementimit të reformës drejtësi, ku bashkëndam faktin që reforma në drejtësi po ecën me ritme të shkëlqyera, procesi vettingut po ecën me ritme shumë të mira dhe sigurisht në një kohë të shkurtër institucionet e reja të drejtësisë do të jenë funksionale. Thank you very much. Thank you very much for the meeting that you are so kind to meet us here in Tirana. It's a visit, I think, in a very important time. I know it's an important day for Albania today because the Commissioner, EU Commissioner Hahn is in Tirana as well. And I think it's a very good signal for the process. The Council of Europe and the European Union at the end have the same aims in the question of Europe, in the question of Albania, to improve democracy, the human rights situation, and the rule of law. And yeah, because of this, I spoke today with the Prime Minister, with the President of the Assembly, and we had very important meetings about it. Falenderoi zotin Balla për këtë takim që patëm sot. Jam i vetëdijshëm që kjo vizitë e imja në Tiranë është në një moment shumë të rëndësishëm për Shqipërinë. Sot këtu është edhe komisioneri Han në vizitë dhe kjo është një shenjë shumë e mirë. Në Këshilli i Evropës dhe Bashkimi Evropian kanë të njëjtin synim për Shqipërinë, integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, forcimin e demokracisë, shtretit së drejtës dhe të drejtat e njeriut. Sot kam pasur takime të rëndësishme të tjera në Shqipëri, kam takuar kryeministrin, presidentin, kryetarin e kuvendit. So our colleagues from Albania are a very important part of the group in the Assembly of the Council of Europe, and we together try to improve the situation in the whole area of the Council of Europe of the 47 member states, but for sure
in each member state, like Albania as well. If I look into the next months, I really ask the country to go on the way. I think it's a good signal how we proceed till now with judicial reform, but there are some steps to go. To give more arguments to other members of the EU as well to vote in favor that we start the negotiations with Albania. And because of this, it's really important to go on with the judiciary reform, very consequent, and to go on with everything Albania can do in the question of anti-corruption. And for sure, as mentioned before, it's very important to speak about the electoral code and to follow the recommendations of OSBE-ODIHR and Venice Commission as well. So it was a visit for me over 24 hours, but it was for sure not the last visit. I think it's a very interesting and important time for Albania and our relationship in the next, let's say, 12 months. Me kolegët shqiptar në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Ata luajnë një rol të rëndësishëm në forcimin e të drejtave të njerëzit në Këshillin e Evropës në 47 vendet anëtare të SI, po dhe në secilin vend në veçantë. Në Shqipëri unë e theksova, shikoj progres, shikoj rezultatet e reformës në drejtësi dhe dua të jap mesazhin që duhet të vazhdohet në drejtim të konsolidimit të reformës në drejtësi dhe të shohim përpara në lidhje me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pata një vizitë 24 orëshe shumë të suksesshme në Shqipëri, ku diskutuam me kolegët në lidhje me forcimin e demokracisë, të drejtave të njerëzit dhe sundimit të ligjit. Thank you. Thank you.